Përshëndetje, jam Suila, sa studente fizioterapist në vitin e 3 në Universitetin Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Sot do t'ju flas për eksperiencën time në Erasmus Plus, që është programi studimi në të cilën studentët kanë mundësinë për të bërë një eksperiencë akademike, profesionale dhe kulturore në një universitet të zgjedhjes së tyre. Unë kam marrë pjesë në Universitetin Romës Tor Vergata, kam patur mundësi të bëj praktika, leksione, si dhe provime. Patur se International Credit Mobility na erdhi thirrja për Erasmus me anë të një aplikimi me e-mail, procedurat për regjistrim janë të thjeshta dhe mjaft të qarta dhe je gjithkohë një asistuar nga zyra e projekteve formative Erasmus Plus. Pas procedurave të aplikimit, zgjodha të bëj eksperiencën time në Universitetin e Romës Tor Vergata, ku pata mundësinë të ndjek leksione, praktika, si dhe provimet. Në Nomentano Hospital dhe Poliklinik Tor Vergata, ku ndiqe pacientët në reparte neurologji, ortopedik, onkohematologji dhe hidrokinezi terapi. Gjatë këtij rrugëtimi isha mbështetur ekonomikisht nga një bursë e cila më ndihmonte me akomodimin si dhe përshtatje me intereset në qytetin e Romës. Kjo eksperiencë gjatë 6 muaj që do të thotë nga fillimi semestrit të parë të vitit të tretë të universitetit në fizioterapi, më dhuroi jo vetëm rritje profesionale, akademike, kulturore, por edhe në anën personale. Ju inkurajoj të gjithë studentët që janë të interesuar për të marrë pjesë në programin Erasmus Plus për të shtuar një vlerë në jetën e tyre akademike. Erasmus Plus, changing lives, opening minds.